Mirëmëngjes, dashur të shikues të tanë të dëgjues të radios Flan 92.9. Më përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka gdhir pak më freskët, duket se mëngjesi i kaluar dhe i para kaluar, temperaturat nuk është se kanë lëvizur, gjithmonë krahasuar me diell dhe fardje. Parashikohet një mod të kryesisht me diell, por dhe me një shtim të reve të lehta, jo në rrezik i madh. Ne sot jemi në mërkurë, data është 20 shkurt 2019 eksakte. Ora është 7:00 minutë dhe si çdo mëngjesi mos harroni dhe nxitoni një orë më parë dashëmiq për të prenotuar numrin tuaj në 2347252 dhe njëkohësisht mos harroni edhe mesazhet tuaja në 0672292222. Edhe një herë këto numrat 2347252 dhe mesazhet 0672292222. Jemi në shkodër. Zemra mëngjesi. Mirëmëngjes Aldo, mirëmëngjes të gjithëve. Ju kujtoj tani unë mirë. Edhe këtu është pak i ftohtë, në fakt mëngjesi. Megjithatë, e marrim me optimizëm se atëherë kur del edhe dielli tamam. Ngrohet pak sa moti dhe sigurisht shqyrë që janë këto ditët e mira. Shqyrë o zot. Se njerëzit kanë mundësi që të lëvizin lirë, domethënë me bicikleta në këmbë pa dashur që të marrin ato makinat e kështu me radhë. Megjithëse çmimi i naftës është i shtrejtë edhe njerëzit mundohen që të marrin sa më pak makina, ka ende nga ato që i marrin makinat për të bërë xhiro për qejf dhe për ta ngritur atë zërin e kasetofonet në maksimum fat. Akoma ngrin? Po, ka akoma. Duke i bërë rrugët disa herë, duke u sjellë kohë, domethënë pa ndonjë destinacion caktuar. Kjo është më shumë tek pjesa atyre që duan të gjejnë nuse, por nuk përjashtohen edhe raste të tjera të dikujt që e ka me qejf këtë punë apo ka një arsye tjetër. Gjithsesi njerëzit e bën re këtë gjë si diçka të bezdishme në një farë mënyrë. Pastaj do pothuaj që në landfillin e mbeturinave çdo ditë aty gjen fëmijë të cilët janë në kërkim të inerteve, kryesisht hekurishteve në fakt për të shitur. Kjo sepse fëmijët edhe e kanë braktisur shkollën për shkak të kushteve ekonomike. Dhe detyrohen që shkojnë aty një mënyrë e të fituarit të bukës së përditshme, domethënë. Dhe jetesës në një mënyrë apo në një tjetër. Po pse është ekonomia dobët shkodore? Po dobët është dobët se përderisa ekzistojnë fenomene të tilla. Fenomene ku kanë gjithë botën? Jo, ekzistojnë në gjithë botën, po duke qenë këtu pjesa më e madhe që jo dikush tek mbeturinat, dikush në përpjekjet për shkuar jashtë, dikush ka dhe filma kështu. Po, normalisht që ka, po. Ideja është që filmat na japin nga një mesazh për të kuptuar diçka. Atëherë është pa juve se kemi filmuar nga filma. Po, një parë mirë do vetët. Se këtu në Shkodër vazhdojnë ende me shumë intensitet edhe kurset e përgatitjes për shkuar jashtë në fakt, që ofshin ato po, në Gjermani, apo edhe në Francë. Edhe në Francë, vëllaj. Po, janë këto kurset profesionale, bashkangjitur me gjuhën në fakt që kërkohen, dhe kështu duke plotësuar këto kritere, e ke pak më të thjeshtë që të shkosh atej. Pastaj tjetër do të thoj që borxhi është kryefjala e çdo fjalie me cilën njerëzit fillojnë bisedën tani. Jo. Po. Jo për të marrë borxh, po në pjesën tjetër edhe për ta kërkuar borxhin, se në momentin që e jep borxhin, e ke shumë vështirë ta marrësh në fakt. E kuptoj. Kjo se në momentin që jep dikujt para, ua, në fakt e ke shumë vështirë ta marrësh. Po. Iko ja. Hajde mblidhi, se njerëzit e kanë... Këtë i fjallin kështë, si bolle kjo për 1 milion lek për mëla. Po, është edhe është preja, kur t'i kem me thes, do t'i jap me strajt. Po, dalin shumë shprej të urta kështë, në tila raste. Që në të tila raste, gjithë kush mundohet që t'përdoj nga një shprej. E qartë, telefonat dhe më mëgjesi. Alo, Aldo, më mëgjesi. Kush jeni nga fisti? Jam Berta nga Tirana. Berta, si u këtive, ti si e? Mirë, si jeni, mirë. Shqyqyre o zonë. Blerta hami, që bëhet? Blerta... Aldo. Hami zemë. Ase kam emocionë. Ska gjime, ha? Jam 23 vjetë nga Tirana dhe desha një njohje me një zotrin nga 23 dhe 26 vjetë. E qartë. Po ti pse e vetëm Blerta, si shpuna? Po... Në kam do një divorce nga trahti e burë. Trahti shu e vërtet apo këshu me thonë me? Jo, është e vërtet. Se u martua, bjerecë dhe bërë një fëmi shumë shpetë. Wow. Ate, do të thënë, e paska dërë shtatë zanë, që ku ishte me ty, apo jo? Po, ishte një hu që pa u nda me mu. Ti të kështë marrë vërgjë? Jo. E marrë vërgjë. Ishte, do të thënë, le të quen fike dashurie, apo qarë ishte?
Po, disa të them, Aldo. Po ti sa kohë ka qenë darë? Kam 12 vjet. 12 vjet? O, pas e durur shumë? Ha? Qarë ti bështu e? Keni një emër që kërkon të blerta për ja? Jo, Aldo tani se ndezë telefonin që unë jam në punë, po sot jam i dyti dhe... Aha. Për ndërgjë këtë emisionin. Qarë punë e për ti? Unë punoj shqitëse. Je shqitëse. Okay. Po doli në i zotëri nga Tirana më gjisht, ose me letra jashtetit, nga 23 dhe në 26. Po jash për qaj do? Apo se dronë më do të vëndë, do t'vigesh? Po, në që se është në jash, s'ka problem. Jo, e marvesh, e marvesh. Mimi Blerta, nërek, ti me kë jeton? Unë jetoj me vllajin. Me vllajin, shumë fëmijë s'ke, ha? Jo. Të mora, vesh. Mimi Blerta, nëse, dikush me në telefon, do i themi, në regull? Aldo Ro, shumë falim. Azja zemë, azja. Hadhe, ola, qinja ja. Po pra, po, yeah. Në gjuna do më të ten. Ja, hodhe ti. Apo jo? Po po, që gjyrë. Ma e mirë sa e ke. Pasaj? Në fakt, Aldo, matja e gjuarësis të fmive, që bët nga prindërit të shukos të hape celularin edhe futet në YouTube, sepse tani vetëm me celular i lënë fëmijët, pavarësisht se mjekët thonë që duhet jenë sa më të kujdesshëm, dhe sigurisht të përdorin sa më pak, në çdo moment fëmijët ishe me celular në duar, ndërkohë që prindërit bëjnë pak muhabet apo shijon edhe ato kafe. Ndërsa fëmijët që domethënë i dalin sytë aty tek celulari dhe nuk pyet njerin. E thon pastaj pse u bë ky brez shumë. Po pra. Dhe masin kështu, a shikoj si hap vetë celulari. Kjo është arritja më madhe që fëmia mund të bëjë vetë. Celulari kështu shtyp çan dush hapet dhe jo. Mirë, shumë. Se del dhe S10 plus të sot, me qëra fjalla, galaksia. Ata më presë, mi e zema. 2-3-4-7, 8-2-5. Pikrish të Nuklanda dhe njëkosisht në Radio Klanda Shumic, kush është zgjuar dhe kush është qëronë të prenotoj, bujron. 2-3-4-7, 8-2-5, dhe mostaroni dhe mesajet tuaja në 0-6-7-22-22-22. Të Nuklanda në Radio Klanda në 22.9 në FMA. Mostaroni pra, 2-3-4-7-8-2-5. Okej, exakte ora ka vajtur 7:11 minuta, mos harroni prenotimin miq në 2-3-4-7-8-2-5. 2-3-4-7-8-2-5 sa më shpejt. Me figurën e Fierit, djalo. Buongiorno, përshëndetje Aldo, me shtetë hynë. Mirë, ne jemi këdhirë me një mjekull në fakt. Tani po largohej, po kishte shumë mjekull në mëngjes, herën. Po jo në një kështu problemi madh për makinat apo për njerëzit. Po thuaj se 5 persona në ditë Aldo shkojnë në urgjencën e spitalit të qytetit për shkak se dehen të alkoolizuar apo përdorues të drograve të ndryshme. Po disa shkojnë në gjendje shumë të rëndë shëndetësore Aldo derisa edhe të fikt apo dhe kjo gjë po tregon që në qytet ne jemi shumë alegri Aldo sepse jemi shumë të qefit. Po, me qofte, me bërzolla, me gjera dhe me raki për para. Bravo. Pra do të thotë që jemi shumë në regull. Pra do të jemi të lumtur për një farmë. Jemi të lumtur, po, dhe pim raki urime, që urime, ta përsidim të lumturi. Kam filluar dhe këto zjarët e para të sezonit, Aldo. Pra mirë, ha? Po, qytetarët apo dhe fermierët të ndryshëm pastrojnë ato ugartë, si themi ne, apo... Qendo? Kanalet kullues, shumë që kanë shkure, i djegin, erë pasere. Ditën e djeshme në fakt në kodrat e qytetit të Patosit ka marrë flak. Janë ndjekur një pjesë e madhe e shkurreve, për fatë mirë nuk ka patur ullinj aty. Tani ndihmën më? Po. I vënë flak tani Aldo për të paraprirë sezonit të mbjelljeve. Dhe ka shkuar me njerëz artistë kanë bërë të mundur shkurrjen e flakëve dhe thonin fshatarët aty që janë kushte shumë të mira tani për të marrë flak i gjithë pylli. Çfarë thotë ti? Po, është po i bën flakën dhe largohen në fakt kur e shikojnë që po përhapen flak gjithandej dhe nuk marrin përsipër atë problemin që kanë bërë. E kuptoj. Po më. Tjetër gjë po thoj Aldo që disa djem dhe vajza janë mbledhur për të festuar gjasme ditëlindjen e njërit prej tyre, por gjasme. Po, sepse kishte një shtëpinë tezës një vajzë që nuk banonte njerëj dhe kanë filluar të dehen. Po, në fakt kur kanë parë që situata u ka dalë jashtë kontrollit, kanë marrë në telefon prindrit e njëri tjetrit. Për po që jemi në filan vend dhe nuk jemi mirë nga ana shëndetësore. Si. Po kanë shkuar katër prindër të tyre, alo ata ishin 6 gjithsej. Dhe prindrit në fakt janë penduar që nuk i kanë kërkuar më shumë llogari fëmijëve të tyre se ku po shkonin edhe çfarë ishin duke bërë në fakt.
Dy prej fëmijëve, Aldo, sepse ishin adoleshent, kanë shkuar në urgjencën e spitalit, ndërsa të tjerët i kanë marrë në shtëpi, duke u bërë atë masazhin e trupit apo ndonjë aspirin për të kaluar. E kuptoj. E gjithë kjo gjë. Këtë gjë po thoj, Aldo, që një djalë 30 vjeçar e ka gjetur belaja. Dhe është larguar për në Itali, aty ku dhe jeton, për shkak se është ndjerë i kërcënuar. Në fakt, djali 30 vjeçar ka kërkuar nuse, dhe fisi po e donte kështu me zakone, Aldo, që të nusja të lajë dhe rroba me dorë, si jetë si ato të viteve më përpara. Ja kanë gjetur, në fakt, këta të fisit, mi po djali ndryshoj mendje, sepse ishte mësuar me jetën e Italis, me vajza që nuk janë aq të shpifura, po që... Po, në fakt ishte mësuar kështu që të brithte, nuk ishte mësuar që të rrinte në një vend. Dhe pse ka prerë ditën me vajzën që do të fejoheshin, përsëri ka kthyer mendje, mirë po vëllai i vajzës Aldo është ndjerë i fyer dhe ka kërcënuar djalin dhe ka thënë se do ta gjej belaja në momentin e parë që do ta takoj. Jore. Po, do ta gjej belaja sepse na fyeu dhe motra tani quhet e lënë nga i fejuari. Të vazhdoj, no? Mori statusin e fejuar. Mi po djali me qenë se është ndjerë i kërcënuar, është larguar për në Itali, për mos të kthyer me kokën mbrapa në qytetin e Fieri. Jam i qartë, jam i qartë. Pastaj ndoshta disa telefona Aldo ishin bërë gati për të futur në burgun e qytetit të Fierit. Po çfarë pengoi? Po i kanë kapur, Në fakt i kishin futur në tubat e portave të mini futbollit që ka ky burg Aldo. Në fakt në disa shufra prej druri ishin me të lidhur me izolant bashkë me karikusin sigurisht. Shikondi. Dhe ishin telefonat të markave të fundit, nuk ishin nga ata të vjetrit. Ishin sapo vlerë, aku të rinj duke si nga fotoa. Një sekondë shoku. Telefonata më mëngjesi. Do më mëngjes Aldo. Kush jeni nga Prizni? Unë jam Fati nga Durrës. Fati, ha? Po, Fati. Fati, çfarë bën ti vllai, mirë? Mirë, sa kalove të mirë? Ha, si vesh kruaj. Ha, po Fati. E ishë një përdojnë. Dhe shë me ullu pak me të... Me këmë shumë? Kartën nga Tirana. Me plertën. Po, Fati, ti që mu shë ke? 27. Edhe ti divorcu me? Po, e divorcu me, po ka 3 vjetë e mba. Qa në odhi? Po, e ka po me ti, e për... A, baba, e ti të rati, a? Po, baba. Në gjarë e rëndë, besaj. E shumë njërën, për shumë përgjë. Meri ma. Jam kurios, si ka do vejnë situatët t'il? Pa, po për zotin jam i rëndë. Dua jo, e kam fjerën, si arritë të marrë zhbeten? Pa, hajtë më, me punë në shumë, të kalu me punë më të shumë. U shumë, përzive me shëshnin, do me thënë të ndimoj shëshnin në kuptimin, apo nuk bëjnë mua vete t'ila me shëshnin? Pa, jamë, jashtë, do ma vete t'ila. E qartë, Fisi, u përpoj që të gjenë një pasaj? Jo, më përzvesha vetën. E, marrë, shë marrë, shë mirë fatë. Ja, fori e blertës. Po, po. Ha? Alo. Në mëgjesi. Mëgjesi, si jenë? Jamë Fabio nga Durrësi. Jam i divorcuar, ka 3 vjetë jam divorcuar nga... E gjoja. Jo, nuk kam mirë. Po... Nuk kam të mirë. Punoj, kam një servis që makinës. Kjepet dorës? Unë jam. Kjepet dorës? Jo, është për në armën dorë gjitha bashkë. E kam vetë. E punëtori. A përshë që ose të shëronë, shkëmbej një numra, më në të farë, në një përvave. Lëra si du? Po. Ti shkëmbej me? Po mirë, hajë që nuk i djetë, mirë. Mos të largoni, komunikoni në linë private, pa. Figur, pëthoj tjetër që? Pëthoj Aldo që këtat moshuari që kemi në qytetin tonë, Aldo që luajnë domino, her pasere vendosin edhe baste me lek të ndryshme. A, përste ojtë, pëthoj? Po, në fakt vendosin shuma deri në 1000 lek të vjetra. Do mikë shumë fillojnë ta, me moshën. Po, në fakt deri në 200 leka që në para një viti, tani e kam për 1000 lek. Dje këshin bërë një bast shumë të rënd, deri në 2000 leke kështë të vajtur basti. Qa tutin që ja rritë pjata? Mirë po nga fundi lojë saldo kur e pan të moshuri që po u iknin lek të qumshtit edhe të bukës. Aty filloj ka cafytja me njeri tjetrin. Dhe sigurisht që fajsojnë ata që rri në këmpë, sepse thonë që se ndërhyn. Ata që japin opinionistët, që thonë vendos këtë, vendos atë. Analistët, qa lojë vërushita?
Domino, me domino po. Analistë dominove, po. Po, analistë dominove që ndërhynin dhe ata kanë marrë fajin përsipër, po ata që fitonin kërkonin lekët e tyre. Se i thoshin dy persona nga 2000 lekë, 4000 lekë e shtyn ditën. Ç'a thua ditën shkon java? Po të moshuarit po se 300 lekë kanë kafen turke, kështu që janë kasafitur me njëri tjetrin derisa disa të moshuar të tjerë kanë ndërhyrë. Aldo po, dominot janë aty në rrugë se gjithmonë kur kasafiten i hedhin dominot sikur s'do të luajnë më. Nëse rininë sot më po e merr në qaf celulari, pleqërinë sot më po e merr në qaf dominoja. Dominoja po. Okej, hallo, do të shtruar. Mirë, zogu mirë. Telefonata më mëngjesi. Mëngjesi Aldo. Kush jeni nga fisti? Mira nga Kavaja. Mira, si t'kam? Mira, do ju mirë, po shëndes, jeni të mrekullueshëm, Aldo. Rrofë shumë, Mira, rrofë. Sa bëjnë nga Kavaja, mi Mira? Po një tho, Aldo, që bëhet Kavaja, Aldo, po në fukra u me njerëzit i kam lua vla, që më bëhet. Ja, marrë, dhe shajtë. Po qarë... Këto gjimat ekonomike, këto të keshën më trajot e tyve, nuk të kesi të upit e mund, së dhe hajë si a venë në fukarejve të shpet, nuk e dhja që të Ti duke folur thjesht për varfëri ekonomike apo dhe për varfëri shpirtërore? Po, edhe shpirtërore, më ndo të shirja, më ndo të shirja, më bëjnë njerëz në varfëru shpreti njerëz që të bëjnë. Që të bëjnë? Në më kjo justifikim, s'kanë që të bëjnë? Unë jo, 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 më në fashë sotit. Ose janë e moshat të firme, ndo nuk jam shumë të rrimë, ose të të rritmo, hajë që po ikin, pa e marrin të rrugë, ikin, bëjnë një tre mujë puna në Gjermani, Italinë, Francë, kanë fillu të hapin të agjensit, ma pa, ma pa, zotin, njëzit, kanë marrë dhe e me këte shteta, ma dhe aldo. Me këte shteta, një tani vete deshi me zemë, më thonë se adhanë me zorë. Po, më zemër, po, po, më vla, po, më të qeshen, po. A thu se adhanë me zorë, ma amon, amon, amon. Gjithë mirat, rosh, motor, shumë përëndin nga në të. Me të, me këllën dhe, vjetën e dafinës, orë zotin malë, në së dhije malë, okay, për me, brezin të. Normal. Unë 55 vjetë e ado, u knaqëm për zotin. Normal, mirë zemër, shumë falim derit nga nëjota. Doroj gjithë mirat. Shëndet, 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 shëndet. Ora është 7:24 minuta, telefonata mi mëgjesi. Jem pjesë, Aldo. Ku është jeni nga fisiu? Unë jam më dhimu nga fshati Qipiku, urës Vajgorore. Po dhimu, si duke është bla? Mirë, falendere, ju për kështë jeni. Ne për bukuri, për bukuri. Ha, më dhimu. Jelëm vetëm e Aldo. Po, nuk kanë zhuar shokët? Apo shokët janë zhuar, po jam zhuar unë, po s'po gjenë një dua një njoje, po s'po e shdojtë. Po pëse nuk e zhuar, si në sharsuja? Më ka vdeku gruja mund t'i Aldo. Jo, këte kuptova, këte kuptova, po t'i da sharsuja që nuk zhen njohje. Po... Si e shpegon? Shka më rastisur t'i Aldo. Po dilin që ko burë. Po ku të vajnë të dalim? Po ku t'jon, ku i kalon i konë një liri o aty? Po në liri, ja kalojnë puneve. Se mësimë qa pune pëndi? Ja, këtu në përshpirat punojmë në një krasi të hardhise në gjekë. A, të kuptova, të kuptova. Dhe sa fiton në muaj t'i vla paka shumë? Po mani më 10-15.000 lek dita. Dita? Pa. Ti ke punë për dita, po kur ke? Për dit punoj, Aldo, për dit. Aha, për dit krasit? Po, e, na, kur e shkoha, kur që shkoha, ka punë tjera. E kuptova, pra, do dhe në ti pa leksie? Jo, pa leksiore, pa leksirin do të nëse jemi punëtore dhe fshatartë. E qartë, dhimo ti që moshe ke vla? Unë jam 64. 64, aha. Po ti... Po të ketë dalin në njerë, të eshë dhe qikë si puna im. Aha. Po ti pse e halet që vla? Po, e, po buri pa grua, që dhe bajati alë? E qartë, ty të ka ndruar jetë bashortja? Po. E kuptova. Me fëmi, pa fëmi? Fëmi i kam martuar, kam tre goca i kam të martuar dhe jetoj vetë. A, sa mirë, ti kesh me njete me shëndet. Rofs, faleminderit. Mirë, odhimo, nëse ka në i muhabet? Mirë, la, mirë. Mirë, la? E, mirë, se, po, hajtë. Hajtë, gjikan, gjithë të mira. Telefonata, mi mëgjes. Mi mëgjes, telefonata. Mi mëgjes. Ku shenë nga fisë, tiju? Jam Sadetja nga Gamshi. Sadetja, si jemi? Sadetja në Gramshi. Po si jemi Sadetja, mirje? Mirë, si jemi juve. Faleminderit, që ke dhe pak me gripë, ëh? Po. Të shkuara. Faleminderit. Urdo Sadetja. Mora pjesë për të të shëndetur, se kur më lahish një këtë mërzitin në mëgjesi. Po pëse mi zemë, ku shka mërzitu? Po, vë, këta mëgjesi, për në të shpisi, i bëjmë të këfat kur ju të gjemi juve. E qartë e qapë, ku shka mërzitë, se jam e mërzitur, që ke? Ka mërzit gripi. O, bo, të shkuar a zemra.
Faleminderit, gjithashtu dhe ju, kalofshin i bukur. Gjithashtu edhe ti, zemër. Faleminderit, faleminderit. Telefonata ju mëngjesi. Mëngjesi, ju faluat ato. Mirë, si jeni ju? Po na knaq një morçun, jam një 90 vjeçare. Hami në nga, si ke emrin? Sofi, me kafën e mëngjesit, po na knaq një pasdo. Dëgjo, emrin si ke se mora është? Jam Zafieri, Selvi. Selvi? Hami se lo, që bëhet? Po mirë, ora, doja, si pensionista, të jasë të prakë pensionit. Shëndetin si ma ke patur, atensiona, diabet? Hajde mo, do kalojnë dhe sot që kamë rëmë. Do kalojnë, do, legjë mësuam, thuaj, që përna gjenë. Mësuam, po. Aha. Gjenë një shaldo. E. Kërëm të zotë. Selvija, shumë falim dhe që në morë, zemër. Ju përshëndes, edhe po nash nash një fama. Te i mase të falim dhe rajë. Ro, shpirti shumë e mirë. Të uroj dhe unë gjithë të mirë. Ciao, zemër. Ciao. Mirë. Me telefonata në mëngjesi. Alo, mëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Nga Vlora, Aldo, nga Vlora po marrim. Si quheni, vlla? Unë jam patrioti nga Vlora. Patrioti? Që quesh? Ja kalon, Aldo, mirë. Si quesh patriot, quesh? Po. Shkurt joti, eh? Të t'gjoj shumë mirë. Jo, shkurt të më quesh joti. Po. Hamë joti, që mëti? Rofsho, Aldo, se nga knashe, jemi në detor në det. Wow, keni dalë? Të ndjekim dit për dit nga knashe, rofsh me këte emisionin, se nga... Keni zënë që mo? Po, hajde, mirë, del buka në përgjësi mirë. Jo, del peshko, se buka s'del? Po, shqitëm peshko, do marim dhe bukën, është normale. Po, pasaj, po more bukën, do më thënë, mund të blesh dhe gjera tjera përveç bukës, apo jo? Po, shumë e drejtë. Sa më shumë peshtë, shesësh, aq më shumë para fiton. Po, është normale, e. Bravo, pasaj, me këto para, me një makinë. E, për makinës si lavi, e shtetë, po. Lavi që i bjes, po, them nesërë, pas nesërë, shënë si ka, kur t'i bësh paratë. Pasaj, duke bërë dhe më shumë para me këtë makinën që lëviz, ndërton një vilë, ndërton një restorantë. Më pas... E, Aldo, i bje shumë gjatë ashtu. Po, mirë më mirë se... Po, mua beti e borë, qke? Pastaj, e bërë e restorantët dhe vilën, shtohet rektia dhe bën kap një koncension. Më pas, bje, një sekundë. E po i bje të bëhemi deputet pasaj, ore, Aldo? Jo, mos e hate, kujdes. Kap një koncension dhe bën shumë para aty, dhe pasaj bën një jahtë. Dhe kohën e lirë e kalon duke zënë peshë prapë. Pra, zërë se, do me thënë, ky është qarku i jetës vla. Pra, pa ty të përpërnosh. Mirë, Aldo, rovë se ne ka knashur, të uroj juve, gjithë stafit aty, faleminderit shumë. Një gjigantë. Se na ke knashur. Gjithë mirë, vla. Edhe ju gjithë mirë, atë që përshim mirë. Shëndet. Mirë, shumë. Shtriga, duhet shtriga në këtë hënë të plotë, në këtë super hënë. Zogusa e madhe është hëna? Mirë më gjithë, Aldo, shumë e madhe është. Do bërë më shtypit të bëjtë. Po në avrë dhe sytë nërka. është djeli, mësë nga tro. E ke mbraba, i bjeta kesh mbraba hënë. E do djetë këto, kam shtypit. Jo, është aty që i burë, që i kaloj, po... Zogu po hëmi? Po si e një njerë, si kaloni. Aha. Si u zgjuat. Dhe gjo, ty sot, të tani këtë dyja, këtë djelën dhe hënën. Të përqen ti esh hënë apo djel? Unë jam djel gjithmon. A? Unë jam djel. Zogu në djojta? Guarda che mare, questa notte senza te dovrò stare. Apo senza te, si e nga tutti, senza te. Zemra Hamit, të shofë të cilë. Po doja, Aldo? Si të knaqër. Po, shumë knaqër, amë si jam. Nga këtë gjënë se që ke një nga zëllim të bërënë që vertikalë. Ne, se po doja, Aldo që një vajtë e cila punon të shite në një supermarket, kështë të vendosur për të lëmë punën. Kjo pas të vajta ishte lodhur tashmë me këtë punë. Apo të ka njoz edhe kjo ma? Po të ka njoz e lodhë edhe rovi. Po a mi më ku... Athu se po vajdu si mërë punë tani dhe... Okej, shpreson për më mirë, do këtë lëpë të punë për gjetur diçka. Aty mba, po e gjetë dhe pra të thutë më bësh. Ne, se vajta ishte shprehur me kolegen e saj të punës, mirë po kolegja ju kështë e thënë shefave që vajta të në punën. Shefa nuk e kam pritur fare mirë këtë lajmë dhe nuk i jepni në rogën vajzës, pra e mbani në një formë pengë, si të themi. A thash? Por të mbani vajzës. Zdo që fletë duja saj? Po. Pasaj? Pasi normalisht duhet e lajmë rogë 15 ditë para në momentin që... Pare që shrekun dhe pa. Pasaj? Po.
Një djalë, Aldo, jetonte me të dashurën e tij. Djali nuk shkonte shpesh në shtëpi. Mm-hmm. Ai rrinte jashtë me shokët e pasere dhe justifikoi me idenë se po jetonte me prindrit e tij. Tërpo vajza e ka ruajtur një natë dhe ka parë që djali dilte me vajza të tjera. Opa. Dhe me shoqëri. Po. Dhe kalonte shumë bukur aty. Vajza është ndjerë shumë e padobishme në këtë marrëdhënie, pastaj i mund ta merrte edhe vajzën e vet. E kuptoj. Dhe është larguar menjëherë nga shtëpia ku këta bashkëtarë. Ik po deshe, Silvanik tha xhoje edhe me ty. Një djalë Aldo ka rrahur një vajzë në mes të Tiranës. Arsyeja ishte sepse vajza e kishte tradhtuar. Djalin nuk ja pranoi ajo krenaria e vet dhe ka filluar ta gjuajë vajzën, por ka qenë pikërisht 23 i cili e ka ndarë çiftin, duke e kërcënuar djalin se ai do të tregonte policisë nëse vazhdonte dhe e gjuante vajzën. Ti zhruka hëngra. Ne të shpresojmë ajo u kënaq dhe zotria erdhi vonë. Dgjoj. Ose po pse trashoja më sa e poshtë? Po pra, shumë ja kam bërë që kanë rënë në çfarë. Jo, jo. Telefonat tani më gjeti. Mi më gjeti Aldo. Kush jeni nga Fisni? Unë jam shpresa nga Tirana. Shpresa me motor sjeti. Mirë dhe mërë juve mirë. Jo kesh. Të shushë që të kapa. Që ka nëllë mirë? Sepse sot që i ka një ditë për urime për juve. Unë kësha shumë dëshirë të këtë telefonoja një, do me thënë, dhe së kapja dotë. Them që luma jo mama jo të që të ka, luma jo familia pri nuk e jo të që të ka, luma i stafi juaj që ju ka dhe lumë ne që ju kemi. Të rovë zemra. Dhe për të të mëra. Me qenë se more... Edhe i urdra. Jo, se ti thua sot është ditë urime, është fakt. Po, sepse po dëgjoja që kishe shumë urime sot prandaj. Ka më shumë urojnë gjithë, kanë ka 20 vjet që urojnë shumë urime emisionit tonë gjithë. Po, po, tamam, tamam, ashtu është. Urime emisionit tonë dëgjoj. Edhe faleminderit shumë për ato punë italiane që vetë na pëlqejnë shumë brezit ton. Meqenëse un dua në këtë moment, meqenëse mora shpresa, se po. Edhe me dy mendisha do thoja mos e thoja. Apo do të them. Sot është 7 vjetori, në rrasë se ti e mba në mëndë, në përvec është një dhe të shkurti i 91-shit që dieta, rëzimin bustit, por si thotë 7 vjetë më parë, kanë humbur jetën në Irak dy nga ushtarakët tanë, do të da keshë dëgjuar pa diskutim si gajmë. A? Se 7 vjetë, ata 4 ushtarakët? 2 ushtarakët. Që vranë në Durrës, sepse... Jo në Durrës me zemër, jo. Po mi zemër. Jo, në Irak. Nuk po kujtoha. Në Irak, po. Në Irak, ushtarak amerikan apo shqiptar? Shqiptar me zemër. Nuk e pas kam fare këtë Alba. Po. Gjatë. Po. Kështu që po vini të këngën, po më pëlqen dhe kjo. Më kujtua. Më bukur është dhe kjo. Po, Alba. Ka qenë kapiten. Edhe ky filmi. Nëse të kujtohet ka qenë kapiten Feti Vogli. Pa. Dhe Aleksandr Pejt, specialisti armatimit në grupin. Po, tashti më kujtua, pa. Ka qenë dhimbje madhe në atë. Ka qenë si sot, 7 vite më parë. 7 vite si sot, pa. Dhe mirë shikta... Me familjeve atë. Dhe mirë shikta, dëshporta dhe jotë, ne të kujtojmë. Po, pa. Rovë shumë, Aldo që ju kujtoni dhe na bëndë ne të kujtojmë. Rovë shpiti, qau. Jemi me telefonatëm, një mëgjesi. Kushini nga Prishtinë? Unë jam Lida nga Espeka. Lida, si u këtive, zemër mirje? Po, të përshëndetje si dashu, ullo gjithë të mirat. Ro, shumë, që bëtë nga Espeka mirë? Ty, stafi të në të mrekullushëm dhe korespondentët e tu në përrethe. Ro, shumë, Lida. Si do mos të enzin, që nga këna qaj shumë me lajme... Ma, Lida. Nga kosha dhe nga periferia përreth. Lajme të trafis? Po, të gjitha komplet. Të gjitha komplet. Hami. Shuj dashur, ka i desa sa për të uruar. A, në regull, ti, Lida me qëmë e është njërsek, qa bënë? Punojmë, Aldo, punojmë, jetojmë, kajmë, qesinë, gëzojmë, hirojmë, qa punojmë me? Privat, duke në kemi një aktivitet tonin. U, sa mirë, si u ka vajtur mirë? Mirë, që gjurë zotit mirë, të pasën jetojmë. A, që të bëjt e rruga me përmetin juve, pasaj qikë më ndryshe. Ashtu, mira, do të përshëndetje dashur, falenderoj shumë, e nisim javën me ty, na kënaqja të madhe dhe mbyllim me të madhin artist hebrea që na kënaq pa madh. Rrof zemër. Falenderoj shumë. Ju falenderoj të gjithë të mira. Shëndet. Ça thon telefonat po? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë?
Na Gjirokastra flasim. U Samir, si quheni? Petrit. Petrit, që përmo? Mirë, ju e mira ndej? Mirë më ja, që ve shkruaj. Na kënaqet me gjithmonë, na kënaqet. Petrit, që përmë Gjirokastra ti? Unë shumë me punë të ndryshme, punë që dalin të ndërtimet e to. Qa dalin, s'kemi një zanatë që që të tash? Jo, s'kemi në një kështu, jo. Na kënaqin juve me këte emision, na kënaqin. Po ne, mirë, se unë pyta për ty, në regullimi. Titi, me këtë jeton ti vla? Unë kam familje, jo, nuk kërkoj njofje, kam familje. Mos thash për njofje, por këtë shpia me këtë jeton. Kam familje timi. Thjesht për të pyetur nga shpia mirë? Po, mirë janë ti, mirë, të fakin e atë tërë. A, të falas, ti, bësh shumë këna ime. Të urojë gjithë të mirë, Titi. Faleminderit, gjithashtu ju t'jeni mirë. Bardha nga Durrësi. O, Bardha, që bën ti, Mirje? Mirë, faleminderit, mirë. Si ke punën ti, Bardha, mirë? Mirë, më mirë. Shqyra, ja, të punu ka pak. O, pëse punu ta mamë, pëse punu nga pak? Së punën dhe shumë nga pak punojmë. E, kuptoj. Bardha, më thuaj dashu. Në knash me emisionin, Aldo. Ta njësa po gjoha të muzikën e filmit edhe... E kam diku pa shumë vitë është atë filmit dhe më ka bërë po qarë. Pa isha, ishë film legend. Po dhe unë kam kërkuar shumë herë në YouTube dhe nuk e gjej, do të atë nuk. E gjeme që në filmi quhet Hair, kam pëlqen shumë. Dhe më dhanë flokët. Aha. Higher, shushuet, Higher, Let the Sunshine. Në knash, atë muzikë, vërtet në knash me muzikën e vjetër që në kemi pas. Pa tjetër, e do Robi që atë Robë zemër, të dhe unë përndërë shumë. Vetëm për këtët mora të... Gjithë të mira. Telefonata ju mëngjesi. Mirë mëngjes, Aldo. Niko nga Kuqoa ju mërë. O, Niko, po, hama që i kam. Po, mora për të përshëndetë, mërë, e jeni në avzioni me këtë mëngjes i shumë, e jem në punë e knajsive. Niko, qa për në Kuqoa këti punë? Po, punoj hidraulika me usilët hidraulika dhe punoj me privatë. Ke pas e që punë? Po, bere qarës, nuk qarëmi, se jemi usalatë të jetë shumë, punojmë. Edhe që kënaqemi, në kënaqë do më njës, që të qojemi, të shikojmë, të digjojmë, dhe mene, po ke një mision të paparë. Po, mirë, se nërmaj, se shtë një që. Mirë, vlaj, unë falenderoj shumë për telefonatën. Rosh. Edhe të urdoj gjithë të mija. Shëndet. Jemi me Shrigal, hami? Ati Eraldo, si që pëthoja, një djali të li punon të jashtë Shqipëri, dërgon të herë pas të herë para që në Shqipëri, po. Oh. Ja dërgon të jatit e ti për ti mbajtur, mirë po jati kështë e filluar të bënde disa regullime në shpi. Po mirë. Gjë që djali sa po ka ardhur, ka kërkuar parat e ti, pra parat që ka punuar. Jati ka thënë që nuk i kishte, pas ti ka si që shi, si shkon të kishte bërë punime. Ka investuar. Mirë po djali ka kërkuar gjdo lek, kokër më kokër, në të kundërt ai do të shiste objektet e shtëpisë. Pse kishte harxhu kot jati? Jo, jati nuk kishte harxhu kot, por që sipas djalit kjo është një shpenzim kot, sepse ati duheshin dhe kishte punuar për ato pa. Konflikt është pa. Jo që bëri që jati ka marrë disa para borxh, ja ka thënë djalit dhe ka thënë më në shtëpinë time. Mos të të sho. Kaç po të the. Te ka një familje të lumtur, po. Pastaj? Po. Një vajzë, alo, i ka thënë të jem më së saj, që do të flinë të një shoqe. Mirë po e ka mashtruar dhe kështu ka fitur me të dashurin. E jo ma duke qënë se vajza nuk po i hapte telefonin, ka marrë shoqen e saj, e cila nuk e ka mbuluar fare shoqen e vetë, por i ka thënë direkt... Edhe ajo du me mua. Po, ua, i ka thënë, ajo nuk është këtu me mua. Pastaj ka kuptuar që ka përgabim, por tashmë ishte shumë vonë dhe fitin e vajzës. Që tha pastaj, mos nuk është nga dhoma, se s'kam parë. Po, ja ta shof pak, mos ka shparë në tualet dhe s'kam parë. Varianti. Edhe ka që momentin. Ti nuk tregon shumë këta raste. Jo. Ti mbulon shoqit apo jo? Gjithë gjërat sekrete po vao. Ti mbulon shoqit. Ne jemi të rritura, nuk kemi më nevojë për të mbuluar e zbuluar. Pse vërtet i pranojnë familje për shkakun që do shkojnë të flejmë filanin? I dakord për dakord, po nuk do të thuash ti familjes do shkoj të flejmë filanin. Kam punë. Po as nuk do marrin për shembull shoqin tonë në telefon për ta verifikuar nëse ja. Ato mos e thuaj se i ka druri më e pritur, veç çfarë thuati? Se ndoshta nga që mua s'më lën fare të flej kështu jashtë shtëpie. Nuk e kam provuar. Brenda në shtëpi. Dhe do më të ima më kytësin atë. Po pëse ti avasha një kotë kjo? E, në më kotë e fundi së të lënë, apo jo? Po. A, në regull. Telefonata mi më gjesi. Mi më gjesi telefonata? Një më gjesi. Kushini? Përshëndetje shumë, kushini ju? Ju përshëndet shumë, jeni shumë të mirë. Po kushini ju, pa mirë? Një lapë të si vogël. Kushini ju, më falë? Unë jam Tana. Tana, hami Tana? Nga Tirana. Një lapsu si vogël për Aleksandr Peçin, se Aleksandr Peçin është gjallë, që ka dalë zoti. Po e kam muzitorin, më zemër, më së kontro.
Dhe, po, po, ishte ai Feti Vogli dhe Aleksandër Peçi. Po, pra, po, po. Ini shumë, shumë, shumë mirë, pa Aleksandër ja gjallë. Aha, kompozitori. Nuk është kompozitori, se kanë qenë gjushtarë tjerë. Mos nga ka kompozitori me Aleksandër Peçin. O, Aldo, jini po, shumë mirë, ju përshme shumë. Rovsh, rovsh, zemë, rovsh. Aja është lapë të si vogël, nuk është vdekë, po ka gjallë. E, po mirë. Për nashta, për ministrinë në mbrojtjes nashta është vdekë, po aja është i gjallë. Ju është njeri ju juaj? Mos e ngushtori familjen, po, mos e ngushtori familjen me... A, kuptoj. ...me këtë probleme. Falemderit shumë, Aldo, shumë thank you, falemderit që na mora. Gjithashtu. Po, tani më kujtua dhe mua. Tani më kujtua, flagos, ai. U flagos. Mirë. Telefonat e mëngjesi. Mirëmëngjes. Kush jeni, nga flisni ju? Ana nga Elbasani. Ana, Ana si u kthive motor? Mirë, po ju? Mirë për bukuri. Ha mi zemër. Kam marr vetëm të përshëndesë, jemi rregullosur, na kënaq zonë. E më mirë, më. Ana, ti çfarë bën mbasa me çfarë merresh? Un kam një biznes. Çfarë biznesi mi? Një lokal dhe hotel. Mirë, sa mirë. E, po se të si të ka shku? Si? Si të ka bajt puna, thëmë, biznesi? E, s'ka, ka dhe mirë. S'ka, s'ka pas shumë në vizit, ta një se dimër e savi. Jo dimër, po dhe karon leku tani, ka ma si për para. Po pse, pse për para si ishte? Po mirë. Ku, mi se mërë, në Elbasane? Po, okej, okej, në regu. Mirë, do të përshëndet. Të vaftë mbarë, dashur, të vaftë mbarë, të vaftë mbarë. Mirë, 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 me telefonata më mëngjesi. Alo, më mëngjesi, Aldo. Ku shini nga pisni? Unë jam Landi nga Burrelli. Landi, që bon? Iq mirë, që bon të si e? Punët mirë? A, të më është ti, një të. Që të dhe që bohët? Iq, normal, normal. Ti piti kisha, Aldo. Në lidhje me? Me jetëm. Me jetëm? Që bohët që më rinin shqiptarë më. Do të pysë është prindri, la. Po prindrit i kena pyet na për çfarë bëhet në shteti. Po shteti. Ato që kanë mbjell prindrit, ato po korrin në drinjt, apo jo. Po po, është më normale më apo. Edhe shteti duhet kujdeset pak për ne prindin, e kupton. Po pse? Po sigur na stabilizoi çik pun. Po shkon privat, apo pse shkon shtet? Po s'ka privat, s'ka më alt, kam marrë. Si s'ka privat? A më jeti privat? Po çfarë zanati ke ti? E vjetë lutëm? Qarë zanat i ke? Unë është si zanat, pa punë. Po kur si zanat, la, më falj. Kur nuk e zanat, qa punë do të bësh? Po, ndërtim. Në ndërtim ke sa dush më burë? Sa dush ke? Ku? Për shemën. Po kam unë, kam dëgjut që ka pa fund. E, mirë. Mirë, vlaj, hajte. Telefonata i mëgjesi. Mirë mëgjes, telefonata. Provojmë dhe njërë. Telefonata me mëngjesi. Sigur s'ka sinjal fare, s'ka asi zhurmë. Po, e provojmë. Telefonata me mëngjesi. Ku shini nga pisti? Mëngjesi. Ku shini nga pisti? Ultimo nga Elbasani. Edhe njërë më falë e emrin? Ultimo nga Elbasani. Ultimo? Pa. Ultimo është këngëtar italian me? Pa normale. Edhe ti, je fanë si ti? Sigurisht. Sigurisht që e fanë si ti, po. Po emrin tënë të mamë si ke? Mateo. Mateo. Da. Mateo, që moshke? 35. Sa? 35. 35, po. Kur dhe, Mateo? Ishtë mora për juru për emisionin. Falinderit. Dhe... Dhe da i përshëndetje për të... Zonë që kanë tu. Edhe një herë lutem? Mateo, s'me nëshmesh vlakur plet. Nuk me nëshmesh. Mirë, ku shkojmë tani? Shkojmë në reklama. Okej, okay, ja, ti bëjmë gati, ti bëjmë gati, se normalisht sekundë e fundit. Mirë. Jemi me engjë në kohë, që e me qupa? Mirë më njësë po djallë, mirë më njësë të gjithë nga të gjithë. Si u këtë vitë ju andë e mirë? Jemi gdirë shumë mirë dhe dita dje që ka shënë shumë shumë mirë. Shumë e bukur, ka pasë të nga i kemi. Qka ka bërë që studentët i kanë ecur xheket që kishin të veshura dhe kanë ecur dhe kanë shijuar diellin në maksimum. Se dëgjove jete... fare pyetën që të bëra. Po pritja ka sile, thash, moj kjo dëgjon çfarë flasun apo e vetëm i jep play asaj dhe më fal.
Po e bëra unë pyetjen. Po ma bëj prapë tani. Iku. Dore, ti mendje tani, ha. Sa po thoja? Po thoja Aldo sa i përket lajmeve. Jo sa i përket, për sa i përket. Për sa i përket lajmeve, ku një vajzë i tregon prindërve të saj, në fakt i tregon babai. Vajza ishte nga Pogradeci dhe një djalë nga Mokra e ngacmonte shpesh. Vajza donte për një lidhje serioze. Kështu që i ka treguar prindërve të saj, duke i thënë që ky më ngacmon dhe si do të evoloj dhe si do të vazhdoj me këtë. Po. Mirë po, babai ka shkuar tek prindërit e djalit, duke i thënë që ti ma ngacmon vajzën për 3 muaj. Kështu që është mirë që mos i dalë më shumë nami se ç'duhet. Është mirë të fejohen. Dhe është bërë kjo fejes, por kjo fejes nuk ka zgjatur shumë, më shumë se 4 muaj. Pasi djali ka filluar të flasë me vajzat të tjera, kështu që çifti është ndarë dhe vajza ndihet shumë e ofenduar për të vetmi fakt që i ka treguar prindërve për këtë lidhje, do të thotë se ishte një ngacmim, nuk ishte ndonjë gjë. Të muara vesh, pa. Pastaj një informacion tjetër, Aldo. Një tjetër kjo, pa. Ka të bëjë me policinë rrugore. Çfarë ke policinë ti? Dje ka dalë në kontrolle. Shumë mirë ka bërë. Sidomos për rritjen e sigurisë. Ah, sa mirë ka bërë. Automjetet që i parkojnë mbi trotuar, po. Makinat e ndryshme, ku ka vendosur gjoba në maksimum, po tek këtu kemi pasur edhe shere, sa i përket policisë dhe qytetarëve. Ka pas shere, ëh? Po, ka pas shere, por që nga një anë të themi që shteti po bën punën e vet, edhe ne duhet të jemi më të ndershëm. Kjo kishte lajm apo këshill? Edhe lajm edhe këshill. Okej, okay. Ne kemi thënë se kemi këshilla, po, vazhdo. Një informacion tjetër, Aldo, ka të bëjë me një djalë i cili ishte i dashuruar shumë pas vajzës. Mirë po, me që se dje ka pasur shumë djela, i ka filluar që në orën 3 të mbas ditës, deri në orën 3 të mëngjezi, duke pirë me shokët. Qarë thu ti mi? Deja shumë sa nuk e kontrolon të vetën. Druba, ja? Po, dhe shokët e kanë shoqëruar deri në shpinën të dashurës. Mirë po, ky e thriste në embër dhe i ka dalë jati. Opa. Dhe i tha kë kërkon, kërkoj vajzën tuaj, i tha, dhe me njëherë ka marrë policinë në telefon. Policia, do me thënë, e ka marrë dhe ka shoqëruar në komisariat. Po, që ndodhi pasaj? I që asi gjë u la, do me thënë. Mos më thua që ndarë? Jo. Jo, se besoj të ndarë. E mi shqyra, ma, mos a thoi shqyra. Por që ora 3 e mëngjezi nuk është se do i kërkon të shumë logari. Po, pra, po. Se vajta vëndet të plusje, plusje se mos ka qenë esëll dhe kjo. Po, ishte ide. Telefonat e mëngjesi. Mëngjesi, Alto. Kush jeni nga pjesë ti? Unë flas nga Burgu 313. Po, po kush jeni ju? Ka rëndësi shumë emri. Ka rëndësi shumë emri, domethënë. Okej, Franci jam. Franco? Po. Plak, mos je që me nerva? Jo, si jam me nerva, po. Po se toni zërit plak, më në fute frikë më plak. Sa u nëjtë në gjumi. E më mirë, dakor, dakor. U tremëm. Tham që jallat që... Tham që kam bo? Valdo. Po si mund të adjumë që ke marrë kur ti sa po more? Ka mërë telefon vetëm për kongën e doktor Florit dhe mërthyër. Po. E ke mundësi? Jo. Se ke mundësi, ja? Ja, s'ka mundësi sepse nuk bëjmë porosira. Po mi po të tindin dhe mërë ty. Nëse lindë, pa diskutim. Okay. Ta di për falimnerit dhe në ta bëjë për shëndetje? Jo, jo, nuk një bëjë për shëndetje. Telefonat e një gjësi. Telefonat e një gjësi, Aldo. Ju? Uja, mire dhe grua plat nga Mursira dhe rrimë Saran. Nga po flet dhe njërë? Jam një grua plak nga Mursira dhe rrinë në Saran, banoj në Saran. Po si quesh me motorën? Zepo quhem. Zepo? Zepo. Dëgjo, bëbë një që, mos hullërit, lute, mos hullërit, fol normal, me zë gjokësi. Nga që zë gjoj vetu tani dhe... E po që kësur ka mu, pa mirë. Edhe njërë quesh e refo? Zepo, zepo. Zepo? Zepo. O qëra morët veç jo, mu? Bja të folë ati u tanë që të urojë, që je një djali mi shumë, jam shumë e kënajtur që të dëgjoj ka se ditë. Rosh, botër. Po ti, ti qa bënë aty, me qa meresh? U mere me pensionin, jam 77 vjeqe, po. O, po s'pëthera. Më dela i pensioni hitë, ishtë pak gjithë. Po pëse vua nga në një gjë? E vua nga diabeti, vua nga zëmra. E, po të janë edhe të moshës ndoshta, ha? Edhe mosha, po, kam në balonake zëmër, kam diabetin. Qa ke në zëmër? Balonake. Qa është balonake, mi? E, ashtu. Më kanë furë, ka të më bajë zëmërën. A, pacemakerin? E. A, balonake të vi? Okej.
Me kuaj që ja thosh tip, me thëmë gërkishtu tani. Ja, marrë veshë, mirë me thosh që duan shënë cika. Rënë cika të mbaj zemrën pa tjera, por në madhe. A të më mbanë, kam kaq vitra, më mbanë zemrën. E, po shë që me kretë onë të zemrën? U vetëm jetoj. Vetëm, gaj. Ka ku më ka vdekur, më ka i kur ka 16 vjetë, të mjetë janë gjithë kur në punë të tja dhe u vetëm rehat jam ka kjetësi. Po, bëhesht e në qikë me gjitonë e me këshu? Bëhem, po, kam gjitonë të mi shumë. Usa mirë, po shqyqy që i ke se shkëmben dy lafet pak të më ta. Atë kam shumë gjitonë të mi, shumë gjitonë. Shumë në gjithë të mungon, për të ngrënë e për të ashtu i vetë i këto të tuat. E, shu gjurëzoti, po a i pension një pak të gjithë. E, kujtitet, pensioni pensionë, sigur është rogë. Nuk ashto një qikës pensionin e kalën me 160. Ja, ndoshta për zjetë me kisë menë së bënsojtë të një. U shërë ditë që do bëhet të jenë, mirore djallë të ketë një kjetësi në gjithë botës e atë kemi gjakë të prerë. Dërë, në aprishin gjakë në qinë njësë. Atë, të jeni mire dhe ju. Ju kemi të jeni, të jemi të gjithë mirë, se po si e njëri mirë nga të gjithë, aha. Të gjithë mirë, gjithë bota somos. U som gjithë bota dhe unë në fund me fëmijët e mi. Atë thoj. Motor, shumë faleminderit. Kemi kjetësi vetëm ajo. Qetësin, shumë faleminderit që na morë. Rosh, Shamale, ti edhe të gjithë ata që ka atje shokët e tu. Rosh, motor, rosh. Mirë, shumë, mrekulli. Jemi me engine, me çupa. E modjal do japim disa informacione të tjera. Ha, dhe la fosta. Deri dje gjimnazistët apo nxënësit, fillonin. Tani janë dy të ndryshëm? Po, shkollat sigur... nënvjeçare dhe shkollat e mesme. Se, se kur thua apo janë të ndryshëm, ose këto, po. A të dyja bashkë Aldo, vetë shumë. Aha, ata gjimnazistët dhe nxënësit e nënvjeçare. Po, mirë po, deri dje, semestri parë, mereshin në deftesat në dorë, mungesat, notat dhe gjërat më radhë, ku dorëzoheshin tek prindërit. Nuk ekziston më ajo që të vinë prindri dhe të bëhet ajo mbledhja. Oh. Nuk është më siç ka qenë më përpara. Pse më zoku? Nuk e di pse ndodh kjo dhe këshilli që domethënë i prindërve nuk është se po vihet shumë. A seriozisht e ke? Seriozisht këtë vit. Wow. Mirë po deftesat Aldo deri dje i merrnin nxënësin dorazi vet apo gjimnazistët dhe rregullonin notat, rregullonin mungesat. Nga gjithë kjo kush lajmi se kuptova? Lajmi është këtu që vin me postë dhe është e pamundur për të justifikuar mungesat edhe notat pasi gjimin. Po pse nuk e çon me emailin? Me email, po edhe kjo si a shtetit duhet jetë me email, mirë do t'ishte, por që posta do me thënë vjen në bim, duke i marë prindet në fillim në ato notat, dhe ka pasur edhe shere në për familje. E qatë, mirë. Tjetër zogu? Një lem kjetër Aldo ka të bëj me një grua, në fakt kjo grua e adhunon të burin, e dhunon të si shkak të pasi këtë pinë të shumë alkohol, deri sa fis i burit është mbledhur dhe... Umbloh fis i burit? Umbloh fis i burit, shkondi, duke premtuar që këtë nuk do të pi më. Premtoj bure po fisi? Fis i burit, pasi fis i burit ishte shumë i mërzitur për gjesin që këtë të kruaja. Po, dhe kjo situatë do me thënë, ka thënë që nuk do të pi më. Kjo situatë ka thënë që do pi më? Nuk do përmëllë, do ndryshojë. Bravo, zemë, duhet ndryshojë, Robi. Një lem gjithë e ka të bëjmë me gomat. Gomat e kujt? Gomat e qytetarëve korçarë të makinave të makinave, po? Po, që i kishim të dimrit, tani kam filluar të ndrojë. Mirë po, futemi dhe në kjo pjesa e kulturës që po bëhemi tamam si e shtetit, duke po, ndrojë gomat. Pa. Edhe o gjashet janë pastruar. Në që kuptim e thua? Në kuptimin e mirë të fjallës. Në kuptimin e mirë të fjallës i bje erotikë situata. Jo, nuk është. Kur thua o gjashet, po... Këte kanë... Erotikë, ne kemi fjallën për... Një sekundë, se këte kanë shpreje qunat që thonë... Se të gjoj tonë që thonë këshu, pastruar o gjakon. Ore, po ju s'kini në gjak tani, se tani po kujtoj e mu. Ju s'kini në gjak, o tha. Po s'kini ju në gjak. Ha? Ju mbrojeni me këndaje. Jo, thëmë të qurën, se nga di shpit. Ku keni u gjak jo? Mo se kanë tronin me aspiratorin. Po pëse thonë? Ku ta keni halin balë, dhe mi e në gjizetimi e në veshto, se unë si kuptoj. Jo, se në gjithë për e shpirë. Pytin që. Që pëse, kur thua pastor u gjakun dhe i qeshin? Ha, kot. Me telefonatër me mëgjesi. Mëgjesi Aldo. Ku shini nga fisni ju? Mi nga Tirano. Mi nga si duke shti? Po bonë, mirë. Me shtetë që ke qenë plak? Po, mirë. Shqyqyrë, hëme? Me për shqyqyrë, jena vune i kanë shqiptarë, kanë popullore, Allah, se për shkatrorë Shqipëria ditë për ditë mërë burë, që a bonë që? Për shkatrorë Shqipëria, pëse?
Po shkatrohen më dhe kanë tuj, ne nuk dim shqipët i vetë sa kanë, dhe më kanë popullore aty që të kënaj se nuk shkite më pjatër në telefoni. Dijon, nga televizori. Po ti, ti the me ziti shqipë, po pse me ziti shqipë ti vla, si është puna? Ure, po këtu, të spomenet veshë vla, me shkatru shqipën jore, ju televizorët kom të gjithë. Po ne më arebish më flasim? Po? Po më folë. Nuk të dëgjova. Po ne bashkë, apo flasin shqip vla? Po shqip e shqip po flasin ne, po ku dhe të kanë kështu ti valesh nuk... Ma hek qargun. Po pse më shoko? Dhe më vla kanë shqipë, se jemi Shqipëri, nuk kemi asë në Greqi, asë në Francë, asë në Gjermani. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. E vla dhe të kanë popullare se ndore, nuk shkullim të akëm nga televizori mare, aty, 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 unë do të vë një këngë që do më nga qenë shumë popullore si këngë. A më lemë se e fut këngë tjera, di e u, di e qajeti, e nono, di e nono. E qartë, tani, një këngë që në fakt, për hisë vërtetës, ka qenë, këtu e 9 vite për para ka qenë shumë popullore, si këngë. A, aty më kënaqë mu. Ja. Alo, mi më gjësi. Ku shini nga pisti? Këtu nga Tirana, Mario nga Tirana. Mario, që bënd t'i bla? Mi një si që ka dhe një përnë, ju mirë jemi. Për bukuri, punë të cike, Mario? Pa, je përnë, hambu, si në Shqiprinë tonë, socialiste. Pa, pa, në regullë, si që kemi dashë, kështë. Kove mirë. Sirë të mërë për një përshëndetje, jeni vërë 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 vërë. Rofshi dasho, shumë falemi ndërë. Jeni shumë i madhë. Që i vogër. Rofshi, falemi ndërë, falemi ndërë. Telefonat a mi mëgjesi. Alo, mi mëgjes, alo. Kushtë jeni nga flisni? Beni nga Laqë, flasë. Nga Laqë, Beno, si jetë me? Si e galoni, mi jeni. Mi jemi shoku ti vetë? Në knash ma të emisionin, bisedat buga. Beno... Si mos bashkëvizimi shumë i lezeshëm, por une për kratë e parafolë që për kontë muzike popullore. Po mi më shë... Më thëndërjetën jo vetëm klani, por gjithë televizor shqiptarë, më thëndërjetën janë largujë si nga tabani. Po blaj, janë kanale, e në ka së pratë punë? Nuk kuptove, nuk ka së lujë kanale që janë muzikë popullore shqiptare. Po si s'ka? Vetëm muzikë, muzikë, muzikë... Sa dush ka më zemrejme ke kanale tjera sa dush? Ka lezat shorës të kanale të kosëmare, të gjithë ja kanë... Po pëse jo, po pëse jo, pëse jo, pëse jo. Apo ato jojnë botën para nesh, a kuptën? Unë e kuptove, e kuptove ti. Ne njohet për 10 ditë botën dhe u bam më kesë Amerika. Talum. Po. Po fërse degenerim total në televizor. Degenerim total në televizor. E kuptoj. E kuptoj. Shka, ne jemi shqiptarë, ne kena ta banin tonë. Po mi mbajt ta banin. E vatë ahutin që patën ma mori Serbia. Sepse, ako një vegjil po fërse pa njohet për shqiptarë. Vërdet? Duke mos e pasi herë në televizor. Duke mos parë ahut televizor. Normal. Po janë bërë këna pa, ju jetu koncerte, jo festivali që ka, se janë anë. Unë di që janë bërë më shok këto emisione për Lahutën e për gjithë ato. Po pra, ne jam në mori servise. U treguam taft. Se unë nuk e di nëse ka marrë serve, ose mund ta them këtë. Çu në din, çu joli. Tani se mas gazetave. Gazetave pse pse ti lexon gazeta? Po lexon tash se bën televizor shojmë me pakin, sepse jo shpirt. Unë fal. Politika. Ja, në gazetë kemi një dorë prej kohësh. A vale ze mega vet çat sam. Mirë bën, mirë bën. Shumë mirë bën. Mirë, do vetëm por. Rofshi na morë. Është thjesht për çefë, kalosh mirë. Ah, do vllai, gjithë mirë. Telefonata më mëngjesi. Alo. Më mëngjesi. Më mëngjes. Ku shini nga pisi? Nga la praha të thash, Mario, ma mbyllë telefoni. Jo, se mbyllë unë. Jo, e mbyllë. Nuk e di. Thjesht mora për të uruar. Po, pra, po, po, po. Po, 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 po. Rofshla. Vetëm diçka desha të them. A, dhe kishe, unë thasë mbaruam, okej, okay, në rego. Jo, nuk mbaruam. Diçka... Ku ke interes, e vazhdo bisetën. Ku nuk ke interes, po, pa diskutim, më vjen mirë që këpto. Pa, pa diskutim, la, pa diskutim që këshu është. Ta, për para me e të foli, të foli dikush tjetë për këte muzikën e huaj e këte e andej. Nuk është ishe huaj, është ndërkomtare, la. Po ndërkomtare huaj, ne dumë gjonë tonë, si shta i shoku. Po, po shkoni shkoll, më, la. Do gjuhën tuj, shkoni në shkollë, bëni gjuhën. O zemra, kjo është për... Jo, vla, jo, të keqen, nuk e hapë të temë diskutimin asiherë në botë. Gjuhën, u këputët për gjuhën juve. U këputët, merë lezoni, vla, lezoni, lezoni për gjuhën. Mi e shumë, telefonat alë mëgjesi. Alo, mi mjë. Kush jeni nga fisti? Jeni nga Durrësi. Beno, si të komë plak? Lirë më ben, lirë më djago. Bëno, me qa merë ndurës, vla?
Edhe, a, o jam me përshqipin, edhe jam dete. O, jam dete? Sa largje? A, të të përsh, jam nga Semani. Një nga Semani, apo me? O, më keni kap Gjovic? Bere qarës, ato, më të qarës. Bere qarës, bere qarës, dhe më thonë, keni kap pak? Shumë, shumë, bere qarës, dhe tjërës. Halat, Jako, halat. Ato e qërës, për e shumë, kitë edhe dhe qërës. Ba, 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 asgarën e keni aty, ha? Pa, pa. Ta, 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 ta. Sa e modhja. Urdhëroj dashur. Një ade, i të këtë mora, në shpeshëndet. Dhe unë fërëndërën shumë. Një të tjera, Nardo. Shëndet rrugë të mbarë, udhëtim të qetë, si duhet. Telefonata me mëngjesi. Me mëngjes. Ku shini nga pisti? Unë jam Toni nga Tirana. Tono? Si duke shla? E ditë mora për të me komplimentu për... Person që i njofë të si mirë i muzikës. Ja më njofës, se është më njofës. Je, ajo kuptohë që je dhe unë më përqen një zagonisht person ju i në këtë drejtim, mm-hmm. sidomos. Po, më vjenë që bide që pse ka paraforsa që s'janë të kultivun edhe s'njofin rrimat e muzikës. Të përës është puna me njofë. Shiko, muzika është gjunë nërkomtare, da. Po pra. Edhe kjo, Shiva, kjo, për shembull. Tash kur natyra ka Apo ja. Çdo gjë që vjen ti. Ky është zëri i mrekullueshëm i Nezhmie Pakarushës. Të dua Prishtinë, për shembull, lavë që bie, ha. Isha e bukur, shiva. E të tjera. Por ama, nuk ka se si të mos të bëhet mish i kokër, kur Robi i kërcet një këshu, të themi Elvis Presley. Shive që, me telefonatër një gjësi. Një më gjësë atë do. Kush jeni nga pjesti? Gjelini nga Korsa të flanë. O, Gjelo, që bërë mo? Po ja më në asë të vend, të me grua po pi kafe në këtu ka ndalë bakon. O, të fara shumë. Fara të keqë, fara grua. A bo Gjelo, a bo i matë. Shumë i mirë, jështë shumë i mirë, na këna që do më njështë. Po, mi matë punë kemi në së përgjën e punë tjetër. Pa, bravo të qofë. Gjelo, shëndenë si ma ke pa tjera të regulojnë. O, dhe më shëndeti mirë. A, kjo është kryesore, a pla. E nga Korsa një natyre bukut. Lare. Nami. Dër tani jo kesh, me thonë drejten. Bravo, të qovë. Gjero, kam një porosi, jo thjesht për ty, por sidomos për gruan tënde dhe për shoqjet e veta. Rovë, falenderoj shumë. Ja, kam një porosi, më dëgjoni me shumë kujdes. Mrekulli fare, mirë, me telefonatën në mëngjesi. Yes. Kush jeni, nga Prishtinë? Unë jam Bianca nga Durrësi. Bianca? Hami si e? Po çka? Çka ke? Ka qenë me një grip që ishte... Lëre, edhe kam të gjuar që do të ruhesh prapë se këthet. Tani nga marë që këthet prapë. Po, ashtë. A do ripset mora se dhe atë këngën, kemi me u pa ma. Po. Ajo me gjithë më kokër të bërë mishin dhe bile une ulfare nuk e dhikjoj. Sepse, për shumë në jetë humb një njeri shumë i dashur. E drejt. Dhe nuk e shef ma. E drejt. Êshtë edhe për ata që për shembull të rinj që duhen, ndahen. Ame? Kam e u pa ma. Edhe të falenderoj që i jep, por më prit jashtë ma. Jo s'ke faj, nuk e faj. Se më ka vdekur burri a 4 vjetë. Dhe ka shumë të randë. Atë këngë nuk e di. Bohemia de Paris, alegrano dai gris. Okay. Un tiempo ya pasado. Atëre gjithë mirë ataldo. Ciao Bianca. Bianca Rossi na morë zemër, falenderoj shumë. Mirë. Jemi me figurën e fierit. Ha modelo. Era Aldo, ti vazhdojmë disa ngjarje që lëmë atë. Ti vazhdoj, era po si ka të bëj vërtet me një emër që i themi në një vend këtu Omonia, që vjen nga greqishtja, meqense dolëm ta. E di. Në fakt atje rrin këta burrat në qytet Alo që nuk kanë punë dhe punëdhënës të ndryshëm shkojnë që marrin këta burrat për punë të ndryshme. Mirë po her pas here ata midis njëri tjetrit kanë konflikte, Aldo, sepse i marrin punën njëri tjetrit. Konkurenca. Po konkurenca, por në fakt ja, siç ishte ditën e djeshme, për shembull, një zotri po fliste me punëdhënësin që sa orë do të punojë dhe sa do të paguhem dhe gjëra të kësaj natyre.
Po një djalë Aldon i ri në mosh ka hyrë në makinën e punëdhënësit dhe i ka thënë më jep sa të duash vetëm atë. Oh. Po, ndërkohë që tjetri po bënte pazarin e punës, ai i mori punën. Dhe nuk ose mjaftohen me kaq, por shokët e tjerë që janë aty vërdall e nxisin atë person për shkakun që ngeli pa punë, dhe i thon si ta mori ai punën dhe të nesmen kur të dy do të jenë sërish bashkë si djali dhe ky tjetri, sigurisht që ka dhe konflikte dhe debate që her pas here shkojnë edhe në dhunë ato. Se më kujtova gjet... Amonian. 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 Ja sore. A pa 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 pa. Telefonata në mëngjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush jeni nga fisi? Astriti nga Tirana, 27 vjeç. Si duhesh bla? Po ke një njohje, jam i divorcuar nga 4 vjet. Mhm. Çne? Po. Pun mish. Me mishin. Me mishin, do të thotë, u prishe me krushin. Po, po. Ina dam me pashe me të mirë. E madhësh. Pa probleme. Mos mos pun pronash apo jo? Ja, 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 ja. E mirë, shiqur, shiqur. Ka qenë. E futin hunët, ë? E. Kam dy që, una një oja shtetit, një është me nusën e fjallë që është në arkim atë dhe shpidi kam për momentit. Bo është me trunat? Po flasim, flasim. Komunikoni? Komunikoni, kam tonë që fjetën datë, s'ka probleme. E marve, shumë për të bërdit për detinë e për gjona për festa, besoj shkombeni në i shumërime, gjojna. Pa, dhe e mja flasim. Me qa me eshti ti to? Unë më shofer një firmë private, ka vitëshë, atë zanat kam, ka 28 vjetë. E kuptoj. Ke në jemër konkret që do, apo? Ja, s'ka mund të ndjek për din, në fakt, po nuk... S'ka dalë gjo, dhe tani. Ja. Mirë. Nëse dhe të tuna ke bla. Falinderit. A, hajde. Telefonata mi mëgjesi. Alo, mi mëgjesi, alo. Kushini nga pisti? Albani nga Tirana. Banon, më banon. Si jema. Si duke shti? Mirë, ma. Alban. Përda. Ti tani e qorën? Përda. Tani e zgjuar, them. Po jo, vla, qa zgjurë, unë tani pëfudëm kakavi. Oh, po i këne? Tani pëfudëm kakavi. Po hynë, e kam fjallën, po vjenë Shqipëri. Po jo, po hynë për tik. Po hynë për tik, e mora vesh. Erda po së gjeta, e kuptoj. Nga po i këmë vërtet? Punoj shofer kamioni, Aldo. O, po, po, lodhje, besoj. Je që herët? Po. Po, sepse ke dashur. Sepse ke dashur të eliminosh trafikun apo jo? Kam malun lushnjë, kam marr byrekët. Byrekët mos haro, byrekët sigurisht. Aty kisha fjalën, aty kisha fjalën. E bën mirë. Aldo për çef mora. Mirë më bën, mirë bën, mirë bën. Vetëm ja. Po, vetëm, vetëm. Vetëm apo nuk quhet rrugë e largët kjo? Jo, më nuk është rrugë e largët. Është mirë, aman të keqë se. Ato e disa çafrika kam un gjumim plako, bo, sa e rrezikshëm se. Jo, se kemi moral, do të më dalë më pushu. E marrë veshë, jo, mi mija, dakord, dakord, po. Mos haro që si jemo 18 vjeqë. se makinës i bëjë, ja gendermani, ja ndro ato. Filtra e vaj, këto, po ti i vetë. Kako, për tëtë rrugë, ti i vetën se zanatë qipo. Rrugë nga gjumë, për kako se e gjemë e poshtë. Pu. Ja, normal. Mirë blaj. Rrugë të mbarë. Faleminderit, respekt. Mos haro byrekët. Jo, fa pa më. Byreku është tjetër. Okej, hajde. Gjithë të mira, vaj. Gjithë të mira, rrugë të mbarë. Telefonata i mëngjesi. A, kap televizori kë. Aba, në fin. Mirë. Dalim me... Romario? Iq, vetëm sa për të thënë kujdes rrugës, silë mirë me shokët, me kolegët. Me shokët. Po, mos i kanë sponë zënëset? Si, jo, ka praktikante, kanë arsa praktikante. Me kujdes, vëri bënd kokës e si me i vogël. Njetrot. Dhe, halim, inshallah me unë të vitë. Po jo, përse malkon shumë. Mos u bëjta për të bëj me urdhër. Me urdhër jo, po ne... Mirë, ja këtu të fikë ti, mirë, dakor. Fiku se fillojnë lajmet. Për sëri, minësut dhe shumic në 234725 dhe njëkosisht mos haroni edhe mesajet tuaja në 067-2292-222 pikrisht në klan dhe njëkosisht në radio klan në frekuencën 92.9 në FM. Me telefonatën në mëngjesi. Mëngjesi, Aldo. Kush jeni nga tisti? Aldiu nga Elbasani jam. Hamëri ka që bëhet? Që duke një? Mirë, që duke shti? Që po jetë qoni mirë? Ja, si gjithë duaj. Ti vetë? Shiko, Aldo, ndesha një, jam e gjashët e
18 kërë ka një lidhje, me gjë... Lidhje s'kemi në... Bashkë qovë që jam është da nga jeta, jam vetëm fare. Lidhje s'kemi, njohje, po deshë... Qovë të ka do një që jetë mi 61, 62, këshu në i diçka e tilë, edhe mund të më lidhje me të, në qovë se ka do një, qovë se ka, në i rast. Ti e në pension, dhe? Pension, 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 jam mirë fare, nga kushtet ekonomike, shumë mirë, se kam problem fare. Se mereshme në i gjë, po... Urdra? Mereshme në i gjë, them. Jo s'merda asgjë fare, kam pension të mirë, jam mirë fare, po jam vetëm shtëpi, do një shoqe, shtëpi është, shtëpi është një shoqe. A të kuptoj shumë mirë, të kuptoj shumë mirë. Keni një emër konkret nga këto që ke dëgjuar? Urdra? Ndo një emër konkret nga këto që ke dëgjuar ke? Po nuk kam dëgjuar deri tash vetëm drejtën se nuk kam edhe parë për ju marr telefon. Ah, në rregull, mirë. Dëgjoj edhe nëse ka ndonjë person këtu na thuaj na merr telefon, mirë vëlla? Po, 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 numri i telefonit aty e keni, unë këtu në shtëpi jam gati. Dakor, gati, gati, po edhe ti vetë lëviz, edhe ti vetë lëviz pak. Faleminderit për respektin. Të lutem, të lutem, të lutem. Telefonata më mëngjesi. Mi mëngjesi Aldo, si jeni? Mirë, juve? Faleminderit. Kush jeni nga po merrni? Un kam ardhur nga Colorado. Dhe të përshëndes, po një gjoj shumë emision të bukur këtu. E më mirë? Dhe u knaqa shumë. Do ma thuash emrin? Se së një... Gjafa. Gjafe, hamër Gjafe. Ti e, a je mirë, ti e kalonë. Gjafe, u ktheve fare me? Jo, su ktheve fare. Ake, okay, për pak, okay. E, më të regon që qa bënë aty në Colorado? Përshëndetje, unë kom punu me emigracionin atje. Mhm. Dhe erdha për vizitë këtu. Dëgjo? Po me emigracionin tek ajo immigrant office, si quhet? Emigracion, atje me refugjatat, kur vinë refugjatat. E marrë vesh, po mirë, i knaqën në punë? Hajde ma punë. Punë, nuk ka shumë mundësi zgjedhje, apo jo? Jo, jo, s'ka atje, duhet me punu punë 9 me 5, ase është orari atje. 9 me 5, aaa. Ja, duhet punosh me laqerane, ke makinat e ke gjithë. Le plako se i tim, lidhen gjithë gjonat bashkë aty. E më knaqe me këte emisionin, edhe kisha dëshirë të pusi si country music. Country music, u sa mi ma kujtove, sa i modhe i gjave. Po më thujnë i emër, se unë s'njofë shumë nga country music. U ke aty Colorado River. I ke aty, gje aty futja i muzikë qatë dushti, në knaqe pasë azote. Unë kam një tjetër në fakt, me thonë drejten, do thushti e se një ofë, që në si ka punë e madhe. Po qatë dusht, country muzikë. Billy Ray Circus, dojë ta një ofë është ti kam përshtypje, ose më sakë, jo këngëtari, po këngën, kam përshtypje në ta një ofë është. Vazhdo, boj qatë dusht, një plako, njohë, njohë, telefonata në një njësi. Mi mëgjesë telefonata, ku shini nga pisti? Edhe njerë, ku shini? Vasili, ora. Vasili, dëgjo shumë keqë, dhe. Evian, kajtje. Mirë, mos për to të lutën, Vasili, mërë dhe njëherë se dëgjo është keqë. Telefonata mi mëgjesi. Mëgjesi, alo. Ku shini nga pisti? Tirana. Po si qujni? Gzimi. Gzimo, si dukesh? Një, alo, si të kam. Më shnet? Urime për emisionin. Rozë, dhe, ha më gzimo. Ajtë mojo, u boje 7 vjetë jam darë. Pse? Pse? E, ishe pashmangsh me divorcimi. Jore. Pasha zote. Divorci, shi pa. Aha, po përshu. Në me qi besimtar, Aldo. Besimtar? Ja, mësliman. Okej. Edhe jam ke 58-at. Shëndetin me këzojt të plot, dhe e gjatë i vesë ka i mali zotë. Kisha dëshirë të... Po e një lidhje serioze. Po lidhje s'kemi ne, nuk bëjmë lidhje. Për bashkim. Po as bashkim ne bëjmë njohje, për kështu lidhje s'bëjmë. Njohje, pra njohje. Do njohje, që të rëgjë. Po këdo, vla? Po, ti e di më mirë. Po se unë së njohë, ti di më mirë. Po një fësha po. Ti e pra gëzimin nga Tirana, thosh. Po kjo është njohja, gëzimin nga Tirana? Po. Më thuaj në emër vla këdo, ti themi? A më gjokë zimë? Përdo? Më thuaj këdo që ti themi? Po, të gjokë më se të shi për herë të parë po lidhën, ti kam ratë disa herë numërit dhe... Atëre duhet të ndjosh programin vla dhe në një njëri që delë, e të thuaj dua filanin. Mirë, e kuptohet këzima? Po, e kuptohet, vaj. Mrekullet. Orari jo dhe është... 7-10 e hapin dyqanin.
Falënderit dhe miru pafsh. Hajde vëllai, gjithë mirë, mirë. Jemi me dorën në Elbasan. Zemra. Aldo, mëmëjesi, të gjithë. Ç'bëhet, ç'bëhet, ç'bëhet. Mirë, mirë, jemi këtu mirë me një kohë shumë të bukur. Mhm. Sa mirë. Është goxha ngrohtë, duket tamam si pranverë sot, por nga ana tjetër Aldo, të gjithë ato tregtarët që shesin në mbulsirën tradicionale të ditës verës, e cila është ballakumja, që tregtojnë për autostradë. Se erdhi, po 14 marsi erdhi. Po erdhi dhe ato kanë rreth 2 muaj që kanë nisur të shesin pra bllokimet. E më kam otra ditë tani, domos. Po, kamo. S'kam kuptimin e ditës verës. Po, është po, nuk është. Nuk është më mbulsira jonë Elbasanit, pasi dihet ditë verës. Tani kush ta bëj ta bëj. Por ditën e djeshme Aldo Akouja ka marrë një aksion që ti heqë të gjithë ambulantët të cilët tregtojnë në këto ballakume, kryesisht në trotuare dhe në autostrada. Për shkak sepse nuk kanë kushtet të mira për të tregtuar, pasi ata rrinë. Ato rrinë në pluhur aty, kështu që nuk duhet të. Aman, shofi mishin Akouja pas zotin se ballakumja. Ok, mirë bëjnë dhe këtë gjanë, për hajtë. E se kam baruar mishin, kanë galuar të vitet të mbëlsira. Ta një e siguru, mishin këtu në kanë gëllë, pa. Që të hajnë, dhe këtë kur të hajnë mbëlsirën fund, ta hajnë të kontroluar. Ta hajnë të amam, pa. Pas të hajnë të dojë për dy studentët, të cilat ishe studentët në studentin Elbasanit. Qërëno? Janë larguar për në shtëpit e tyre, pas e dhije që jemi në sezoni prodhimeve. U se më treme, ta që kanë ndodhë gjë. Jo, nuk kanë ndodhë asgjë. Por ata, ato të dyja, pra të dyja shoqë që rrishin në një dhomë. Që rrinin në një dhomë, po? Rrinin në dhomë, kanë ikur, kanë janë larguar, ka pa paguar që ranë e shtëpis. Dhe pa paguar faturën e dritave dhe kanë janë të nërë. Po, i kanë marrë të gjitha rrëpët të tyre. Kështu që ndoshta kanë mbaruar vitin, ndoshta kanë qenë vit fundit që për të mos u thyer më dhe prandaj e kanë bërë këtë punë, kështu që si puna si puna e lopës, Emil ka futur me shkelën pastaj çumshit. Po, kjo kështu është. Pastaj do ku? Pastaj do e thoja për një të ri i cili ditën e ndjeshme kishte ardhur në qytetin Elbasanit, ai ishte nga Belçia, Aldo, kishte ardhur punë të vetë, kështu shpreh. Por kur është kthyer për të shkuar në Belç, në rrugën në urën e Shkumbinit, i ka rënë makina në një pushtet e cila ishte e hapur. Ju ka çarë goma, ju ka shtrembuar dhe disku dhe me zor ka gjetur një njerëz i cili ta ndihmoi për ta çuar në servisin më të afërt makinën. Dhe zotria shprehet që puna që kishte në Elbasan i ka shkuar shumë shtrenjt, pasi kishte edhe shpenzime të tjera, të cilat ishin shpenzime të makinës e cila u dëmtua, domethënë në rënën e pushtet. Por që ai shprehet që nuk ta siguron njëri, domethënë nuk ti siguron njëri shpenzimet e makinës, pasi është qartë, qartë. Dihet që rrugët këtu kanë filluar të vijnë në mas kapakut të pushtetave, kështu që ndodhen edhe këto aksidente. O, që më mirë. Telefonat tani ngjesi. Alo, më mirësi. Kush jeni? Nga Fisni? Petriti nga Shkodra. Ti do, si dukesh vëlla? Mirë, po ju jeni. Me shëndet. Un thjesht mora për përshëndetje ti si gazetar, si gazetar bio. Jo, si jam gazetar akoma. Je bio flasin, jo, jo. Sikur ti je Shqipëria. Jo, më zemra. Po edhe ti Aldoja. Shqipëria ka shumë pa gazetar, me gishta njerëz dorë mbrojnë. Gazetar është llafi modele. Do të thuash punojnë në televizion, po gazetar pritjer. Të thinj miçi, ose ne. Mirë vaj. Ne kemi popullin këtej dalësh mirë. Popullin po. Po patjetër. Rrofsh. Po. Dora po thojë zemra gjë? Po thojë Aldo që një pjesë në sipërfaqe ulliri dhe fishe janë ndjekur ditën e ndjeshme në aksin rrugor Elbasan-Librazhë. Zjarri nuk dihet se nga është shkaktuar, duke përfshirë një pjesë sipërfaqe mjaft të madhe goxha të kësaj sipërfaqe e cila ishte mbjell në ulli. Ishte në fakt të kishme pemë ulliri. Kanë qenë banorët të thonë ata të cilët kanë njoftuar zjarr fiksen, pasi e panë që zjarri për disa orësh nuk po shuaj, përkundra, sepse po hapi edhe më gjërë, por që normalisht është shpikur në kohë dhe nuk ka rrezikuar asnjë banesë aty, por që nuk gjenë e nështë. Se më thadha i fjerit mua, që të zjarë edhe një këtë kohë, vëlla? Është që ditëshme, se si mund të marri shkurja, nuk e di, ndosha, se nuk është asë dhe shumë vapë që tu është nga të cia tepërt, se në verë i mësuar, po të një? Po, ndoshta ka qenë deprovokuar, ndoshta, nuk e di ende këtë pjesën. Ja, shohim ç'a hoteli të bëhet aty. Pastaj zogu? Pastaj do të thoja për një banesë e cila dollet brenda në gala. Ajo është një banesë mjaft e vjetër dhe kërkon menjëherë ndërhyrje, pasi një shembje e vogël rrezikon të shembet, por shpronarët nuk mund të ndërhyjnë pasi është çka është ti? Nuk po e gjej dot fjalën. Çka gjë? Sa ta gjesh ti tu jemi? Dgjoj.
Mi, po t'jap kota gjetëm. Është shpallur, monument kulturë dohet përja. Se të përgjeja fjallën shpallur. U t'i rovë, që ka shpallur. Mi, ta një që e gjetët, u lirove, për t'i dhe nga unë. Erda. Kërë e cime dhe levanatën, mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Ku që një nga pristi? Po gjimi nga dore, më ta, më morën të... A, po, atër dy shikër ka njëshë, mi. Njëse, ka mos vërgo. Dhe të levanatën, mi mëgjesi. Ku që një nga pristi ju? Ngri pak zërën, qa ke ke turp? Jo, nga Librazi. Po, si që është? Dafina. Dafina nga Librazi, po Dafina. Po, jam e interesuar pash dje. Edhe... Jam e ndarë, kam i gotë. Qa moshe këti? 29. Po, pëse e ndarë ti? Punonte. Si? Kam i gotë. Nuk punonte. A, nuk punonte! Ok. Mirë, kërkon të ngzimin ti? Po. A, vëndëm shta, ok. Foli, urdra. Alo, përshëndetje, Dafina. Mund të flasë private? Po, edhe private. Do të flasësh ti? Po. Do të të ngzim do, ti Dafina do? Po. Ok. Mund të flasë private? Po që të flasësh? Keni mua vetë? Po, do është e i vinë zorë të bëjë po të kam mirë. Aha, mirë, dakor. Mirë, atëherë mos i shkëmbejnë, mos i mëndu telefonat për të shkëmbejnë numrat. E telefonatat mirë mëgjesi. Mirë mëgjes, telefonata. Përdojnë tjetërën, telefonatat mirë mëgjesi. Mëgjes, Aldo. Kushini nga pisni? Ariani nga Koqa. Ariani nga Koqa, Ariani suk dhe ova. Mirë, si jeti, Aldo. Punë të cike. Po, mirë. Ariani, qa bënë Koqë, me qa merësh? Në bakti, Aldo. Në bakti? Je barilje, thejme, po jo? Po, shumë mirë. Lodhësht një qikë, po? Alla, po. E, koptoj. Ti e duke ecur, duke levizur? Po, ja, me bakti. Në bakti, po pëse të gjotë ka me kaj shumë zhurë në la? Frynera, tu qarë ka? Ja, frynë pak erë. Frynë pak erë, oke. Mbulloj që telefonin nga era, të lutem se... Po, më thuaj, Ariani. Daj një në gjellë. Ha? Daj të ndaj. Ku më? Nga tira me. Nga tira mirë. Për të një gjë, apo ja? Jo, po. A, në regu. Më të duaj, Ariani, se që morës apo morë e kotë? Po, du të shumë dhe ti. Mire, bërë, shumë falem dhe i dhla, dhe në më krejtë dheta puna. Respekte, shumë. Respekte. Telefonat a mi mëgjesi. Alo. Mi mëgjes. Mirë mëgjes, Aldo, mirë nga Tirana. A, mi mirë asu këti veti. Mirë, si e njove. Por bukuri, për bukuri. Ja, ditë e bukur fare sot. Shumë e bukur, edhe dihesh e bukur. Edhe dihesh shumë bukur. Po. Do dalësh ja pa një punë. Po, ja tani do i nxjerr kan le marr një pik. Ku do nxjerrësh dhe një? Po mirë. A, vërtet? Po. No, sa mirë do bësh. Është shikoj mrekullueshme vërtet. Po. Shqyqy që rregullua. Mirë. Mirë për emisionin. Faleminderit zemra. Me çfarë merresh ti mirë, nuk u the? Vetëm në shtëpi është ti jake. Gjithkohon, ë? Po ta bësh. Ah, të mora vesh. Mimi zemër, hajde kalof shmirë sot, kof qef. Rauf. Gjithë të mina, telefonata mi mëgjesi. Alo. Mi mëgjesi. Alo, me kë po flas? Kuj t'i keni rënë? Po, tani me Aldjo po flas, a je ti Aldjo? Po ti, urdhëro. Unë jam Petro nga Vlore. U, Petro, zhbën më vla. How are you? Falendere, ti si e? Mirë, falendere, yes. Ja, vetëm kaj desha me të komuniku me ty, se kam 2-3 ditë desha me komuniku, po sot mundat. Ja, shuqyr që mundat. Hamo, Petro, si u këtë vejnë? Mirë, falendere, ju, mirë anej. Dërë tani jo keqë, me thonë drejten. Petro, qa po në Vlorë, me qarë meresh? Po, unë mere me cigare, me trekti me cigare. Me qarë meresh dhe një? Me trekti cigare. Hamo, cigare të punë? Po, mirë, më mirë, jo keqë. Ju ka prishtë në qik pun blokimin cigares në për lokalja, po? Ne, po pak do pishpun më jau. A? Kam e bëmë të moshtë. Jo, Aldo. Më po të gjoj? Po të marë, edhe unë po të gjoj, po të marë në herë tjetër, se tash vajti dhe ora me ikë. U jam një qukar vlona këtej, kisha kje me bëmë, më shumë mua betë, po vajti ora me ikë tash. Me ikë tash, hajde, hajde, e paske përzi gjunë, la, si cigare dretë, be. Me bëmë tash. Okej, mirë, në regull. Me telefonatëm i mëgjesi. Mi mëgjes, telefonata. Alo. Mi mëgjes. Alo. Ku shini nga pristi? Nga Elbasani. Po si qujnë ju nga Elbasani? Flutra. Flutra, si e Flutra?
lutem. Mirë, ju mirini. Për bukurit ti vet? Mirë, e përgjithshme mirë. Shiqë, çfarë bën Elbasanin fillim me çfarë merresh? Unë jam pensioniste. Në pension, aha. Po. Po e dashur. Se para disa ditësh dhatë një reklam ju për këtë sparin. Para disa ditësh, ani varet çka ka qenë, çka njoftimi ka qenë. Disa produkte që domethënë ja siç po jepni sot. Po janë produkte, jo, po jo, se janë produkte të tjera sot. Po pra. Janë të tjera. Po po, unë i mbaj tash me ato që gëdhen ti para një jave ka qenë. Ah, para një jave. Atëherë do bëjmë një gjë. Më lër ta hap pak, më lër vetëm sekond ta hap pak. Komunikon ndërkohë me çunat për çdo lloj pyetje që të lidhen ata me departamentin e shpartit. Komunikon me ata që t'japin numrin. Telefonata e mëngjesit. Alo. Mëngjes. Alo. Mëngjes. Alo. Mëngjes. Alo, Aldo. Mëngjes. Alo. Mëngjes. Nani. Mëngjes. Alo. Mëngjes. Mëngjes. Aldo, jeni? Po kush jeni ju? Alo. Po fol më bur kush jeni ju? Alo. Po ha më fol. Me e zhvillu fyrë, Aldo. Edhe një herë lutem? Zhvillu e fyrë. Pa tjetër, si të urdhërosh? Si të urdhërosh të trote, pas i merak, pas i merak fare. Pas më lëmë se zbëm, pas i merak. Mirë, telefonat e mëngjesi. Mëngjesi. U shini nga pjesti? Jam një nga kukësi. Mira, hëmë mira. Ta bërëti. Mirë si u këdive, si shkoha në kukës mi? Mirë. Ko e bukur, ha? Po, mirë, shumë mirë. Sa mirë, hëmë mira. Hiq, po ti, qa bërë? Hiq, edhe unë i shketi hiq. Mira, me qarë me eshtin kukës? Eshtë në një fshatë kukësit. A, jenë një fshatë kukësit, po shumë mirë. Dhe qarë bënë aty? A, jështë punë shtëpjake. Punë shtëpjake, e lodhë dhe mërzit e në qikë? A, e të mu kalëmë që shto që me dhëmë. E, këptova. Urdhëroj, dashur. Po, e dhe që me të përshëndet. Unë të falenderoj shumë. Përshëndet për emisioni, e shumë i mirë. Rofshme e motor, shumë faleminderit. Dhe që thoni ju që sa vazhdo, me këtë këngë ne mbyllim programin dhe për sot, duke ju uruar të gjithëve. Shëndetin dhe mend në kokë dhe dinjitetin me gjithçka. Kalofshi mirë dhe me kismet e Zotit dëgjohemi e shikohemi sërish nesër në 7:00 minutë. Dum dum.